Kryeministri Edi Rama në intervistën e dhënë për Klan Kosova, foli edhe për çështjen e Bashkimit Evropian lidhur me Shqipërinë dhe Kosovën. Në krahasim me Shqipërinë, Rama u shpreh se Kosova e ka të pamundur të përparojë në këtë aspekt, pa krijuar simpati, besim dhe pa zgjeruar marrëdhënie diplomatike me partnerët ndërkombëtar. Është e pamundur të përparohet në asnjë lloj drejtimi në këtë aspekt, pa krijuar besim dhe simpati të plotë ndërkombëtare. Kjo nuk bëhet se duam ne, por bëhet nëse ne kemi të gjithë miqtë e mjaftueshëm dhe aleancat e mjaftueshme për t'ia dalë. Në këtë aspekt, fjala më e butë që mund të thuhet është se nuk ka asnjë progres, s'ka asnjë progres në aspektin e zgjerimit dhe forcimit të miqësisë ndërkombëtare të Kosovës, tha Rama në jehona politike. Mëtej ai u shpreh se Bashkimi Kombëtar për të është vetëm bashkimi me Europën dhe asgjë tjetër, teksa shtoi se çdo gjë tjetër është përrallë. Bashkimi Kombëtar sipas meje është vetëm bashkimi me Europën dhe asnjë tjetër. Çdo gjë tjetër është përrallë që gjithkush mund t'ia tregojë vetes, por nuk ka asnjë shans që ta shohë të realizuar në realitet. Jetojmë në shekullin e 21 dhe nuk mund të mendojmë si në shekullin e 21 me formula të shekullit e 20 dhe lëre pastaj të shekullit e 19 apo më përpara. Për mua, nëse flasim për Bashkim Kombëtar, flasim për Bashkimin Evropian. Nëse flasim për Bashkim Kombëtar jashtë Bashkimit Evropian, jemi duke folur me veten dhe për veten, por as për vete, jo, sepse është tërësisht një fantazi që s'ka lidhje me realitetin, tha ndër të tjera në këtë intervistë për Klan Kosova, kryeministri i Shqipërisë Edi Rama.